o shembuli i një burrit madh që e kemi obligim fetar me e dasht këtë burr, edhe është prej imonit me e dasht këtë burr, shembuli kër e ka pranu islamin Salman el Farisi radiallahu anhu. Wallahi vëllezër, sot mas namazit drekës diku dy orë prafërsisht komendurët kësa njëjarjet madhe. Ani pse para shumë viteve unën me zgjid e kam bajt një ligjerat me titullin Kërkusi i vërtetës. Mundeni diku në internet me kërku këtë ligjerat, titullin e ka Kërkusi i vërtetës. Po sonte dojmë vetëm kalimthi me përmend ngjarjen e madhe të Salman Farisiut si ka pranu islamin. Dhe këtë ngjarje po e sjellim si shembull për me tregu sa i gatshëm ka qenë ky burr. Çfarë gatishmërie dhe sinqeriteti e ka pas ky burr i madh radiallahu anhu. Po filloj shkurtimisht për jetën e tina. Salmani radiallahu anhu, jo Sulejman, Salman. Sulejmani është pejgamberi i Allahut, e dini. Ky e ka pas emrin Salman. Ka qenë persian. Përsi i thujnë Iranit sotëshëm. Ka qenë prej një vendit që një qytetit që e ka emrin Asbahan. Salmani ka rjedhë për një familje autoritative. Baba i ti ka qenë plaku i Katundit edhe plaku i Fisit. Salmani u konë djali Hasretit. Baba i ti e ka dashtë shumë. Aqë shumë o lidhë për të, sa që prej dashnis madhe që ka pas për djalin e ti, si i pari i vendit ku ka jetu, ja ka jep një pozit që ka qenë pozita ma e privilegjume në të kohë për ata njerëz. E ka caktu Salmanin me qenë tërkuhën kujdestar, i cili kujdeset për zjarin, mos me lonë më undalë zjarin 24 orë, se këta feja e tyne ka qenë feja zjarë potiste, me gjusi. Zotë i tyre, Valiadhu Billa, ka qenë zjari, i kanë bo zjarit i badet, e kanë pas atë vendin faltorën, djalin e ti, për i dashnis madhe, ja ka jo pozitën matë ndershme. Edhe Salmani radiallahu anhu, ka ndajt vazhdimisht duke e vëzhgu zjarin. Baba i ti një dit ka nis me e punu një pun, pun të rëth shpisë, edhe Salmani ka shku me ndihmu babës, edhe ka pas nevoj me dalë prej faltorës aty ku ka qenë kujdestari zjarit, me shku me kry një pun, rrugës ka kalu pran një kishe. Ajo kish ka pas krishter dhe ky o afru afër kishës, kur ma heret s'ka dit qka o kisha, kur ma heret nuk ka hyn kish e asë që ka pas informata për fejnë krishtere. Kër afru afer për indin lutjet e ty në ty e lutë zotin krishtert, ka him rënda në kish, ka fillu me i pequp, me i pelqy besimi krishter. Sigurisht se për balë besimit zjarë potistave, besimi krishter është më i mirë. A ka logik me i bo zjarit adhurin? Ka ndaj dejnë akshon. Ka haru që baba e ka që me i kry një punë prej dëshirës, interesimit, kër u këthy në akshon, baba i ti u bo më rak, i thot, o biri im, ku ishe ku vanove, thot, o bab, isha në kish, edhe u takova me krishter, edhe më ka pëlqy besimi dhe feja atyne. Baba i ti, thot, nuk ka hajrë, nuk ka dënit mirë për asaj feje, edhe fillon me qërtu, thot, jo babu, në du me ndru fejnë, thot, qysh do në melon fenet parve tonet, etyrve tonet, babalarve ton, edhe baba prim friges se djali ti do në melon fen, zjarë potiste e lidh me pranga në kom, mos me mujt me dalë për i shpis. Mirë po, Salmani radiallahu anhu e kishte një gadishmërit madhe, dojke me ndru, edhe ishi sinqert, e doj këtë vërtetën, e mur vesh se me i bo i badet zjarit nuk është e vërteta.
e kuptaj zemra. A ke pa kur dikush don me të shti me vesh një këmish me zar? O, nuk po mbjen të amon, veshe, veshe. Mos po mbjen vre të amon. Po mbjen e ngusht, veshe. Po mbjen e gjon, veshe. Une e kom. Qashtu vallahi vëllëzër, kur Allahu te bareke ve teala don me jaha, ja, me jahop robit zemrën, zemra nuk qetësohet vetëm se atëherë kur e vërteta takohet me zemrën. Alhamdulillah që Allahu na ka ullëzum të vërtetën. Ka nisë me bo negociata. Ju ka thonë atëne atë ditë kërë konë në kishë, ka thonë kjo feja dhe kjo besimi juj prej ka ka ardhë në përsi, ku o vendlindja, i ka thonë vendlindja e kësaj feje dhe këti besimi është në sham. Shumë herë e kam spjegu qka në nënkupton sham në atë ko, po e spjegoj edhe njere, me sham në nënkuptojmë këto shtetet sodit, në gjografinë e botës sodit, në nënkuptojmë shtetin e Jordanit, Siris, të Libanit, Palestinën, edhe shtetin e pa drejt edhe artificial të Izraelit. Kjo është Shami. Thot, kjo fe ka ardhë pej Shamit. Kjo është interesu dhe vetëm ka bo marveshje, ka thonë, a ka mundësi kur vjen ndoni grupi trektarve pej Shamit, që aty djem vendin për më shku të gratë lëqeni se po vinë disa motra, mirë më smullat e. Thot, me mlejmru dikush më shku në Sham, i vjen lajmi kjoj, ka përusit njerëzit, ga dishmeri, i gatshem, don me ndru, i sinqer. Kur vin, thot kanar një grupi trektarve, i hek prangat pe i kome edhe ik pe i babës. Kur mbrin Sham, thot, cili është njeriu më i mençuri prej njerëzve të fes, po du të ajme shku me u bo shërptori ti, edhe ajme më mësu besimin edhe fenë. Thojnë njeri maj meqëm i fes ton është filon Patriku, prifti maj madhi. Ky shkon thot, unë jë marë mu bo shërptorit, veç më sa më fin. Po ky kishë qenë burri keq. I shkon hajnë. Dëgjoni? Së po thomone, ky pëtot një dëgjoni. Ky i kanë zit njerëzit me jep sadak. Njerëzit pëtot ka, ka fukara. Njerëzit po jepin sadak, me qëllim me indimu fukarat, kësë për qënë fukarave, i ka bo arka të mdoja, e po i grumbullon thesart. Kësë shërptor, këtë pëshë që përbën. Kur dekë kë i vjen fundi, njerëzit mërziten, në ka dekë prifti maj madhi, Patriku maj madhi, donë me ndërua dit, këtë thotë po vjen keshveç, që kjo konë burri kesh. Që? Kë e din ti? Ti e konë zanë që ti në shërptor, thotë, a e dini kur ju lëpë ke pare me indimu fukarave? Po, krejti ka vjell, që ki men? Thot, hajdini, hajdini, hajdini ju ka zoj, kur shkojnë 7 arka të mëdhaja që i kanë mbush, ata as nuk e varosin, e kryqëzojnë për zvdekuri. Mirë po këti i këputet lidhja, kët i gatshëm për të vërtetën, i sinqert në rrugën e ti të kërkimit për të vërtetën. Thot, a ka në njeri që është i mirë, prift, thojnë, dush me shku në Mosul, Mosuli së dështë qytet në cilin shtet, në Irak. Atjo një prift, një buri mirë. Me dëvërtet kishtë qenë buri mirë. Thotë Selmoni, kërë bo musliman, kjure që ka thotë për këtë njeri, kërë bo musliman, thotë, nuk kom pa ndoni njeri që s'falë namaz, matë mirë e matë ndërshëm e me abesnik të zotis e sotë prift. Allahu Akbar. Korrekt. Edhe pse nuk o musliman, mundet më konë burri mirë në besimin e tina. I bën hizmet Selmoni këti njeri shërptor vetëm për me mësu të vërtetën, për me e gjithë rrugën e besimit. Kër i afrohet deka këti prifti, thotë, ty të ka afru momenti me vdek, porositem kush është ndë një njeri i mirë si ti e i dishem që më mësën të vërtetën. Thot, ki me shku në një qytet tjetër. Shkon edhe kuj del i mirë. Po dhe këti afruat fund i dekës, thot, mos më le, jetim, a ka dhe ndë një njeri të mirë si ti, që shmë ka qua i pari të ti, thot, veç edhe një shok e kena. Ajo është namurije, një qytet, në Siri,
thot, ajo imam ti, s'ka mo. Na tëra tjena kon. Këta që kanë bet në besimin e vërtet të Isas a.s. Ani pësi krishter? Shkoni shërben edhe këti, i vjen momenti i fundit jetës edhe këti priftit. Thot, ti po do me vdek, po onë mbeta keq. Qka po në porësit, të kush me shku me mësu, ku me e lypë vërtetën? Thot, nuk njohim mo njerëzën si përfaqet tokës që ka të mirë. Krejt tjerë dilingji, trahtar, renca, mashtrus, prifta sa dush, po jo të mëmë. Thot, qëre, është afru koha me dal pejgamberi fundit. Unë po të kalzoj, ku ka me dalaj? Se aj i ka mësimet e Ibrahimit a.s. Prifti, dhe gjëni oju prifta të krishterë, në Kosovë, në Shqipërije, ku jeni. O ju që keni marë mbi supët edhe barën tuaj me mashtru popullin e juj, pëndonit e Zoti, se disa prej tyne e din dëvërtetën, edhe ata e din që nuk o ke vërteta që ata për jo mësojnë, do se din, do e një ronta, a do e din, po, dunjaja, thot, ka me dal pejgamberi fundit që i përcjell mësimit e Ibrahimit, thot, a i del në të vendin ku ka gurëzi e ku ka hurma, i përshkruan të gjitha veçoritë e Arabisë Saudite të sotshme të Mekës së Medinës, thot edhe ai i për me vërtetu a është ai pejgamberi vërtet, tri prova kimi ja bo. Tri prova. Nëse i vërteton këto tri prova, ai është pejgamberi vërtet. Ja tregoj adresën ku më e lyp, edhe tri prova. Tha prova e parë, tha ai sadakën nuk e han. Nuk kanë sadak. Prova dytë, hedijen e pranën. Prova tretë, tha, mes dy krahve e ka vullën e pejgamberis. Nëse i vërtetën këto tri prova, që ato ndjeke se qaj është vullë e pejgamberis. Nisët, Selmoni, gjatë krejtë që saj për ju dhe, sa njerëz i kishë ndru Selmoni, kur ka ikë pej babes vetë, sa njerëz? Katër. Atë priftin hajnë, edhe këta tre priftat e mire të ndërshë me besimtarë të Zotit, kanë kalu vitet tana, gjatë kësaj periudhe kë kishtë të bu një pasuni, lopë, edele, i gjeti do të rektarë, në shamë, tha amqoni në mekë, që e krejt lopët edhe delet e pasunin, vetë që atje qomni, nga dishmëri, o vlazër, i gatëshëm, edhe i sinqert, na kemi problemin se nuk je i gatëshëm, nuk i ki për i me, gjysë për i me, gjysë për i gare ki. Nuk i ki për i me, që do më thonë më koni gatshëm, me pas për i me. Më koni serios, edhe më koni sinqert. Nuk i boni për shtypje krejt këto vite të tana, shërptor, pripeti, vujtje, në nëqmim, që e lopt, që e delet, veç në me ke qomni. Kur gjës pëdu? Këta ishin konë matrapaz, leqia vjedhin lopt e delet, leqe nuk e qojnë atje ku ka lyp, po shkojnë e bojnë rëbë, edhe kur mbrin Meke, e gjenë një jahudi, edhe jashesin jahudis. Ja Allah, njeri i lirë, njeri u me liri, bohët e ndronë statusin e ti, bohët rëbë. La haule wa la kuvete illa billah. Nuk e kish gajle robnin. Ky e kish një qëllim, këj ishte i gatshëm për me e lypë të vërtetën dhe i sinqert. Gazda i ti, jahudia, i vjen një djali mi gjesti prej Medinës, jahudi, prej Beni Korejda, thot, apo do me ta shqit një rabë. Pse Allahu Dhul Gjelal, për shkak të sinceritetit që kishte Selmani, dojke me afru me Habibin e ti, Muhammedin a.s. Thuni njerë Allahumë salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. Dojke me afru Medine, se kjo ishte i sinqert, plot sinceritet, edhe ishte i gatshëm. A ka gadishmërimat madhe se sa pranoj mu bo rëbë. Tha, përdo me të ashtit për hajt koftë, shkojnë Medine. Allahu Akbar. Erdi aty ku ishte Rasuli a.s.
Edhe ju e dinin, Medine ka pas jahudi, ka qenë fisi Beni Qurejda. Edhe ka pas edhe dy fise tjera jahudin Medine. Këtë i bohi zmet, po vjen një jahudi tjetër, thot, ah, thot, qka o kanë nëzirë të lashe, e na ka prish, krejt që të cine rendin, qaj Muhamedi që ka dal. Allahu Akbar. I erdhi informata. Ky qysh o kon t'ja majt një farë qadre mi u bohije, gati e karzu qadren mi ta pri gzimit. Qka pëdhuni? A i gazda e ti kur e ka po, thot, qka po t'interesën ty, i bjen shuplak. Thot, nuk ka puna jote, ti e rab. Robi, jetën e ti nuk e ka ndorë, zotnia ti e ka jetën. Rab, jo shëptor. Shëptori e ka jetën e vetë ndorë. Robi, zotnia ti dhe jetën e ti e ka ndorë. Allahu Akbar. Kë shukat. Kë gjatë kësaj kohës si rob, kish punu, edhe robi t'ja epin një farë rogët vogël, kish mledhë diqka, e thot ka ardhë momenti, me i provu këto tri prova. Interesohet për pejgamberin e sam, a kanë kalu shumë vite, 13 vite kanë kalu në Meke, ky s'ka marë pjesë asë në luftën e Bedrit, asë në luftën e Uhudit, ma dhonë e ka pranu Islamin, do më dhonë shumë vite kanë kalu. I kish blej do hurma, tha, shkojtë e pejgamberi me provu, me provën e parë. Tha, që kjo sadak për ty, edhe për musliman të varfër. Pejgamberi tha, i tha njonit pej shokve, mere këto që jau aty në fukarave, nuk mur vetë, nuk hangër. Prova parë dul, e sukseshme. Mas disa ditve, erdi me do hurma tjera, tha, tha që to ju në hedije për ty dhe për shokët e tu. Menjere, bismillah, mërë një kokër hurmë. Prova e dytë, dëllë. Prova e tretë ishme e zarta. Qysh me i thonë, a pedesh këmishen me ta po? I gatshën, gadishmeri, i sinqertë, i paluhatshën, serioz, i vendosum, këm gulps, në rrugën e kërkimit vërtetës. Tha, duhet me gjetë dy qysh formën edhe mënyrën, qysh mi apo vullin e pejgamberis. Tha, duhet me këshyrë kur dek dikush, e kësh konë gjenaze, e ty e kap gjenazen, ty e bajt gjenazen, i qelet këmisha, erdhë lajmi o dek dikush një gjenaze, shkoj mor në gjenaze pjesë. Pejgamberi ty e bajt gjenazen, këpë i afrohet, ja pajt i gati, kër e pa pejgamberi, tha, qka polip, tha, e qeli pejgamberi, tha, këshyre. Ai, në këto momente, që ka ndodhi? Oho! Hala, nuk kanë kalu vujtjet i këti burri, këti djalit ri. Në këto momente, ja plasi vajt dhe puthi pejgamberin a.s. Sallallahu a.s. E përqafi, qysh mos me e përqaf? E gjeti dritën që bën dritë ma shumë edhe se sa djeli. Allahu Akbar. Tha, ja të regoj. Tha, ku jeti? Tha, jam robin jahudije. Allah, ja rob, robin jahudije. Nuk jam i zoti jetës teme. Tha, duhet me këshyrë dyshysh, me të liru, me të pagu jetën, po dhe pejgamberi al-Islam, nuk i kishte kushtet, as aja së muslimanët, kishin ardhë pe hijretit. Po kalojnë ditë, po kalojnë javë, po kalojnë muaj, pejgamberit po i dhem zemra për Selmonin. Kur e pajti një ditë, tha, o Selmon, tha, vallahi, nuk po di si mja bo. A para me ndonjë vlazen me pasjetu dikush pej neve, në kone pejgamberit, e me bo më bo musliman, e mos me mujtë me shku më ullë para konve të pejgamberit al-Islam. Po ishe djek, bre, ishe djek njeri prej malit, prej dëshires, prej knatsis, ja Allah. Pejgamberi al-Islam i tha, duhet me bo marveshje me blejetën tënde. Tha, shka fol me zotnin, qka polip, sa polip. Jahudia tha, shqeqani vlazen, Islami jon, a nuk ka mujt pejgamberi al-Islam me bo luft? Me i thonë e Bubekrit e Omerit e Alis, nxirin e shpatat, me shku me pështu një vlat tonin. Po, ka mujt, edhe o kon aqbur, aje dhe shok të ti. Mirë po, nga njerë e rëthanat nuk e lejojnë një sen të tilë, për ata duhet të kemi shëmbëltyr jetën e pejgamberit al-Islam dhe mos të ngutemi ne po ngutemi e po mendojmë me ndihmu këtë fe e me ngutin ton po i bojmë
dëm fes e jo dobi. A nuk më ke pejgamberi alayhis salam më mbledh muslimant? Lufta Bedrit kish kalu, lufta Uhudit kish kalu. Tha shko thuj zotnis ton jahudis sa parë po i don. Jahudia i tha, apo don ti më koni lirë me shku te ai joti? Po, tha du me i mbil 300 trupat hurmave, ama hurm 3. Filiz. Edhe nuk pranohet marrveshja derisa nuk nxojnë këto trupa. 300 duhet me nxon. Nuk u kry ala. Edhe i du 40 aukje. Po du me për këthy, s'pëna interesant, nuk është tani esenca me ditë saksisht qka, po i du, si me thonë, 40 qese me dinar ari. Shumë, pasuni e madhe. Erë të pejgamberi a.s. tha, ja Rasul Allah, dy sende i kalip. 300 trupat hurmave, ama hurma të reja, filiz, ku me i marë 300 roj. Pejgamberi a.s. tha, vladhi jonë Selmoni, është në rëbni, dul një sahabe, tha, unë i jepi 20 roj, dul tjetri 30, dul tjetri 15, u bon 300. Kur u bon 300, pejgamberi a.s. i tha Selmonit, radiallahu anhu, edhe shokve sahabeve, musliman vlazen, shkoni edhe qeni një gropen, 300 gropa, edhe unë kom e imbil me dorën teme, jo ju. Kur i qelen 300 gropa, dhike pejgamberi a jepshin gjdo roj, me lene Allahot, pastaj me bereqetin e Resulit a.s. 300 roj kanë zonë. Allahu Akbar. Mirë po, për me nëzonë 300 roj, këj proces nuk o kryvesh me mbile dhe me vadite me, do të me kalu dit. Pjesa e paru pagu, pjesa e dytë, ku me i marë këtë ta dukat. Mas beteje Uhudit kishë mbet pasuri pej pasuris luftës ganimetit, pejgamberi për jep një copë dukat. Dukat i pa përpunum, për i thot, na, qoja edhe paguje pjesën tjetër. Tha ja, Rasul Allah, po kjo paka dukat. Tha, qoja me lene Allah, se ka me dalë bol. Kure matin delta bon, Allahu Ekber, mërkulli, mëgjize. Edhe Selmoni e fiton lejet lirin e ti, edhe kjo është udhtimi në pikat shkurta i Selmonit radiallahu anhu. Qka neve përna intereson? Se kjo të regim ka shumë sime, mundeni më këthy të ligjerata për me nëzirë mësimet e shumëta, po sonte në këtë rëgim krejt, këtë rëgim sonte neve, po në avynë për temen tonë. Gadishmeria e sinqert. A je i gatshëm? S'po qohet me falë sa bojnë? S'po qohet me falë sa bojnë? Unë e ti, aj, s'po qohet me falë sa bojnë? Pse s'po falë sa bojnë? Zdi vëlla, vallaj bre, po mjen kes bre, po mërzitna. Kjo nuk e i sinqert. Aj që është i gatshëm me falë sa bojnë, edhe është i sinqert, edhe e donë Allahun me që me falë sa bojnë, e bën alarmin e telefonit. Unë e kom një farë telefoni, 5 alarma mund është mi bo për njere. E programon çdo një minut. I thot gruas çam, i thot nonës çam, i thot babës çam, i thot vllajt çam, i thot shokit çam, nuk don me ik sabaj. Po ik, po kjo po rren, s'don me fal sabaj. S'don me fal, po rren. Ai që don me fal sabaj, çohet. Ai që don me fal sabaj, çohet. Ç'po voj më çu? Çka je ti? Çka je ti që s'mundesh më çu? Wallahi vllazër. Jënë kënë do haqëllarë që të në qytetin tonë, të gjithë. Allahu në gjennet i qoftë e i më shëroftë. 40 vjetë, 50 vjetë, derin 60 vjetë kanë shërby, kanë qeni mëmë, kur sa bojnë nuk e kanë lonë për e falë në gjami, as me orë, as me alarmë, as gruja, as kërkosh. Wallahi billajt Allah, i për i bëj bejnë Allah. Qysho që ishe bejnë, i thëjshë abab gjyshit temë, babë e këmë dhe, qysh be babë, Allah i babë, qashtë mu kam së gjumi. E ka gajle. Është i gatshëm, është i sinqert. Allah të barë këva tala ta nëzirë gjumin. Sa Allah, kur hinë gjumë, Allah ta merë shpirtin. Shpirti del pëj trupit. Kur donë mu që pëj gjumit, a ta këthen Allah i shpirtin. Nëse kjo mërë, ta këthen Allah i shpirtin. Se i robi Allah, Allah të donë ty. A mërën vesh ilaqin për me falë namazin e sabajt? Nëse dikush ka problem këtu, unë shpresoj që ju nuk jeni asi. Nëse dikush ka problem për namazin e sabajt, a mërën vesh ilaqin ku? A ku e ilaqi?
Gatishmëria e para, gatishmëria e dyta, a je i sinqert në këtë gatishmëri ti që ti po e tregon gatishmërinë. A je i sinqert? A ki për ime? Wallahi nëse ki për ime, nuk ka problem. Ta marrë një shembull tjetër se këto mundën më kon të vështira dhe të zarta, po na duhet të kemi autokritik për me përmisu veten. Do më shkon haxh, a do më shkon haxh? Nëse ki për ime më shkon haxh, edhe je i gatshëm, wallahi ki më shkon. Wallahi ki më shkon. Do më shkon haxh, do më shkon haxh, do më shkon haxh, do më shkon haxh. Po kur do më shkon haxh? Wallahi po për me problemi po 3000 euro, 3500 euro, 4000 euro cash, o problem. Ama a je i gatshëm? A je i sinqert? Sikur ajo plaka në Indonezi që na tregoi keni profesor kur kemi qenë në fakultet. Ha dola në pazar, nuk e di në Indonezi ose në Malezi, kom haru, njën e për këtë në dy shteteve. Ha dola në pazar, ha pesho një plakëshet, peme, përime, një argë dvogël, sa kush po vjen me ble një kil peme ose përime, ajo po i ndonë si me thonë 10 cente për qëtë në kacë aty. Po i thot këti hoqës, këti profesorit, aj vendalia, po i thot, a din pse kjo plaka bon? Se kjo plaka që 20 vjetja ka njësë qështu, edhe ka bo një farë lej logarie, ka thonë mas 20 vjetve mune i bëj parët të mon me shku në haqë. Tha, kjo hoqa, u provoku shumë gjarë e madhe. Tha, vete bre, a o gati, apo tha si vjeti kom po të mon, alhamdulillah. I gatshëm, i sinqert, edhe gatishmëri, shkon vallahi, vallahi shkon. Për ato vëzër, ne pretendojmë se dëshirojmë me bëj badet. Ne pretendojmë se e dojmë i badetin. Mirë po, nëse kemi ngecë e lëshime, munges në sferin i badetit, atëre problemi është të gatishmëria ose të sinceriteti jonë. Allahu na i mbush zemrat me sinceritet. Dhe njëkusisht, Allahu na i mbush zemrat me plot gatishmëri drejt udhëzimit, nënshtrimit dhe i badetit ndaj Allahu të baraka wa ta'ala.